ton tjetër, kemi Noizin. Po, ky s'kena që thojna, janë dhe legenda, do me thonë, në Shqiptari, që e kanë hapa dhe halo ma shumë biznisin Shqiptara, mm-hmm. kumëtën. Mu nga biqyte e ky që e ka idealizmin si temin për me dalë, me pru Shqiptari njashtë. Më thonë, ki ka bashkëpunu me italian, ka bashkëpunu me anglisë. Bravo, po, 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 po. Ka bashkëpunu shumë na për Europë, me Gjermane, e që kjo është, ajde, edhe unë e kam qëtë ambicion që të këshyri me bashkëpunu sa ma shumë me artistat të Europë ose të botës. Bravo, bravo, se vetëm ma shtonë, besi që muzika shqiptare mundët me përparu halo ma shumë, apete, për kam fjerën për rap, une. Bravo, se ma shumë bashkëpunujna me tjera shtete, edhe ma shumë që ato shtete kanë muna njofta, kupton. Plus edhe është një djalë me zemër shumë të mirë dhe jo më kot ne e morëm për hapjen e këtij sezoni. Edhe falenderojmë shumë Noizin që ishte pjesë e Why Not për hapjen. Na dha një support shumë të madh.